suaj të ngjatjeta, shtëpisë tënde të re. Qendresa e re, pjesë e Bau Holding. Përshëndetje të nderuar shikues të televizionit 7, është ky edicion i lajmeve orës 19:30. Në këtë edicion të kësaj të shtunë fillojmë me promovimin e një libri dokumentues të një prej mizorive më të mëdha në Kosovë, masakrës Poklekut. Libri që mban emrin Shtëpia me gjak në Muru promovua sot në shtëpinë muzeje ku prezent ishte edhe kryeministri Albin Kurti. Si ai edhe të pranishëm të tjerë vlerësuan rëndësinë e kësaj vepre. Tanë, më duket, e kanë vra një gruhë, sajën e Alice, vetë si zi po duket. Ta shi ju bre, ta në po valaj. Nuk ka kalu shumë kohë veç kur kanë ardhë, në mrena ishëm. U ardhë veç një milet, tjerë s'kemi pa. U ardhë në derë të hymjes edhe ka urnu dil një jashtë. Jashtë kemi dajë. Po interpreton një ngjarje të tmerrshme, pjesë e një realiteti fort të hidhur për Kosovën. Pjeti kemi qu, na pyeti, a keni armë? Me vëmendje rëfimin e Ramadan Muqollit, po e dëgjonin të pranishmit. A i tha bolë kognit, në shtati ju plëcu numre, a qka nuk pëdi. Tha hini më rana, pas ta jemi hini më rana, për një kohë të shkur të nuk thyf. Të gjithë ishin në lot të kësa në mendje u solën edhe njëherë krimet sirbe që u bënë në fshatin Poklek të Drenasit. Për të mbetur për gjithmon të dokumentuara, rëfimet e të mbjetuarve të masakrës së Poklekut në një vend i mblodhi Afrim Hysenaj. Shtëpia me gjak në mure, ishte libri që u promovua këtë të shtun nga Hysenaj. Sa herë që vi këtu, sa herë që takuesha me familjarët e të mbjetuarve, sa herë që dëgjoja rëfimet e tyre, obligimi kombëtar me shtuaj për ta dokumentuar gjenocidin e Serbisë në Kosovë. Pes herojnë të gjallë që i mbjetuan krimit, sot i kemi këtu. Të lumtur me botimin e këtij libri ishin edhe familjarët e viktimave e të mbjetuarit, të cilët ende edhe sot kërkojnë drejtësi për viktimat. Tragjedia dhe dhimbja na godeten në mënyrën më të pamëshirshme, por ajo ditë shënoi gjithashtu një luftë të ri për ne, luftën për të dëshmuar dhe për të kërkuar drejtësi. Siduar nga kaluara e dhëmshme që kaluam ne si familje, tani më sikur sadovak jemi më të plotësuar. Nga se tani me lexuesit, arkivuesit dhe institucionet e tilla të shtetit dhe jo vetëm, ju është ofruar kjo monografi. Mbështetje familjeve Muqolli, Elshani, Caraku dhe Hoxha, ju dha edhe kryeministri i Kosovës, Albin Kurti. Shteti sërb që po zbatonte projektin Serbomad për shfarosin e shqiptarëve të quajtur Patkoj, u përpoq të zhdukte gjurmët e krimit gjenocidal duke i djegur trupat e të vrarëve. Ai hi i mbledhur, ai varr i përbashkët, është dëshmi e gjenocidit Serbisë mbi popullin shqiptar të Kosovës. Ashtu si që bë shpeshherë nga shqiptarët, dhimbjet u kthye në këngë edhe për masakrën e Poklekut. E një copës të kësaj historie të trisht të masakrës e rëfeu për kamerën e televizionit 7 e mbjetuara Elhame Muqolli, të cilës forcat të sërbe i avran nënën, tri motrat e dy vëllëzërit. Shpëtimin e gjeti vetëm përmes një dritareje. 17 prillin e vitit 1999, Elhame Muqolli e kujton si një datë të një tragedie të madhe familjare. Si 14 vjeçare, Muqolli ishte ndër të pakta që i shpëtoi duarve vrastare të forcave serbe. Kjo dritare për mua ka jetë edhe vdekje. Nëse s'kisha mujt me arrit nga kjo dritare me dal, edhe unë kisha pas fatin e tillë sikur ata familjarë tjerë. Është gjithçka është na kanë përgatitur nona tona për rrethonat e lutës që shmuqin, edhe ajo mendoj në fola saj edhe në Zotit, a di. Shpëtimin e njëjtë se gjetën edhe 53 të afërm të tjerë të saj. Në këtë dhomë jenë vrarë që si 51, me preashtim 2 jashtë që i kanë ekzekutu, mesin e tyre kanë qenë 24 fëmijë. Na i kemi ditë që ka po do në me në ndodhë, po e kena pasë fështirë për shumë një thonë tjetërët që...
Konë situatë e rënë, vështirë, me gjitha ta fëmi, me të kërkundim gjitha ta fëmi, edhe mësë me mujtë me mbrojtë, u konë të i për e rënë. Në shtëpin që mbart një histori si kjo, e pati të vështirë të rikthehet edhe i mbijetuari tjetër i masakrës së Poklekut, Hysen Kluna. O, që shpërnina, e që shola zëti, në ka një mund dhe i rektu, se na që kemi po këtu, që kemi përjetu këtu, thëmija, 7 mujë shuvra këtu, i nëra qika të reja, i nëra studenta, i nëra gra, 7 zonë nuse, kretë rritë, këtë pa fajshëm e në kamë. Shtëpia në të cilën u krye masakra, sot është ndruar në muze. E pa ata që mbetën gjallë për të dëshmuar atë që panë, ndonë se nuk do të dihej fati i shumë familjeve. Sikur mos të kishëm pështu një dëshmitar për i neve, për familjen e mërë shumë, nuk ishtë di që ka ndohë të na. Po, në një intervist për televizionin shtazëvën, kryeministri Amilia Regjepi ka folur për një qështje që po mbam pezull dialogun me Kosovës dhe Serbis drejt pajtimit e paqës përfundimtare. Është fjala për asociacionin që si pasaj zdu të jetësot, sepse mund të sjell Kosovës të lashe, sikur edhe Bosnjë-Hercegovinës. Asociacioni komunave me shumit serbe në Kosovë nuk duhet të formohet. Kështu deklaroi zëvendës kryeministria bosnjake në Kosovë, Emilia Regjepi. Ajo konsideron se kjo do t'i sjellë të telashe të mëdha shtetit kosovar. Qëndrimi im gjithmonë është kundër asociacionit të komunave serbe. Unë konsideroj se komunat janë qytetare dhe me formimin e një asociacionit të tillë, me kompetencat të tilla të pushtetit ekzekutiv, krijohet një republika serbska e re brenda Kosovës. Regjepi tha se për shkak të shumicës serbe në Bosnjë e Hercegovinë, ky vend ka edhe me tutje të lashe. Dhe krejt ajo që ka ndodhur në Bosnjë edhe sot, e keni parë që para disa ditësh kadetët e ushtrisë së Serbisë kanë hyrë në Prijedor të Bosnjë e Hercegovinës. Pse kanë hyrë atje, çka duan atje? Atje është një shtet tjetër i pavarur, kështu që luftrat nuk i sillin mirë askujt. Ajo theksoj se në këtë rast e shtetet e bashkuara të Amerikës e bashkime evropian e kanë ndihmuar shumë shtetin e tyre. SBA-t dhe fuqitë mëdha botërore si Gjermania, Mbretëria e Bashkuar, në mbështesin dhe në përmjet selisë OKB-s kanë qenë edhe bashkëpuntor të kësaj rezolute që e dënon gjenocidin në Srebrenicë, naturisht edhe fqenë tanë si Slovenia, Kroacia, Macedonia e Veriut, Shqipëria dhe Mali i Zi kanë qenë pranesh gjatë gjithë kësaj kohë edhe me Bosnjen edhe me Kosovën. Zëvendës kryeministria u shprej bindur se edhe brenda shtetit të Kosovës do të fitoj drejtësia. Ndërka që shefi Regjepit ka kohë që po ju ikën në deklaratave për çështje të ndjeshme politike. Ai sot ka publikuar një video me gjudist nga Qendra Nacionale e këtij sporti, dy javë për para lojrave olimpike, duke u dëshiruar atyre rrugë të mbarë suksese dhe duke shprehur krenari me ta. Por në të njëjtën video shihet edhe gjudisti Akil Gjakova, i cili pati punë me drejtësinë së fundme pasi i njëjti u raportua për dhunë në familje. Jemi këtu në Qendrën Nacionale të Gjudës në Pej, bashkë me sportistët tonë kulmor, me Dritonin, me Agronin, me Majlindën, dhe kjo është vetëm 4 ditë para se të nisën për Francë, pra më pak se 100 orë në ndojnë nga garat kulmore sportive, për çfarë ne ju dëshirojmë sukses me mendje, me zemër e me shpirt këtyre sportistëve që na kanë bërë krenar për gjatë viteve të fundit. U dëshirojmë rrugë të mbarë dhe suksese. Forca! Falënderit! Na, në anën tjetër Kurti po qëndron i heshtur për arratisit e fundit nga Burgjit. Të mbrëm edhe një i burgosur që ishte i dënuar për asistim në një grabitje të armatosur u arratis nga Burgu i Dubravës. Për këtë në konferencë dolën drejtori i shërbimit korektues dhe zëvendës ministri i drejtësisë. Ky fundit madje nuk i quajti as arratisje ikjet nga Burgu, për tha se janë largime e se të tila ka pasur edhe më herët. Brenda jave, dy persona u arratisën nga Burgjet e Kosovës. Faton Hajrizi iku nga Smrekonica, kurse fiks një javë më pas, gjatë së pramtës, nga duart gardianëve të Dubravës ju doli edhe Ujkan Metaj.
Metaj ishte dënuar me 11 vite burg pasi që kishte ndihmuar tani të ndjerin Kamer Metaj për të kryer grabitjen e bankës në Istog, ku në këtë rast si pasoj kishte mbetur i vrar polici Izet Demaj e edhe vet grabitësi. Por Metaj që asistoi kushëriri në veprën penale vendosi të mos e kryej plotësisht dënimin. E në lidhje me këto arratisje në një konferencë për media është deklaruar të shtunën drejtori i shërbimit korrektues të Kosovës, Ismail Dibrani. Në këtë hapsirë të qendrës korrektuese në Dobrov janë disa vend punime. E që legislacionin e fuqi këtyre personave ju mundëson që të punojnë edhe pa përcjellje të stafit, sepse edhe infrastruktura fizike, por edhe legislacioni këtyre ju mundëson sepse këta kanë respektu regullin, rendin shtëpiak, ta kanë marë pjesë në programe rehabilituese. Në të njëjtën konferencë u shfaqë dhe zëvendës Ministri i Drejtësisë Blerim Salahu. Ani pse këto arratisje nuk i ilustroi me ndonjë metaforë si ajo e vajit në tepsi. Dyshi i këtij dikasteri u përkujdes për një perl tjetër. Bazën e filmë vërësimeve, a ka dojnë të punojnë në tipin e ho. Përndaj, nuk është arratisje, po është largim nga instituoni i tipit të hapër. Pra, të rrëshkojmë për atrakisht në vikende. Problemi është që mund nga mështu dhe një pytje këtë përbol. Jo, është që ata shkojnë vikende, po janë këty dhe pasaj ka një punë. Ata ka në mund zakonesh mështë në orë për vikende, në formë hëqë në instituoni korektur. Problemi që ndrën që ata janë këty. Që nga vitit 2007, 56 të burgosur janë arratisur nga burgjet e Kosovës, pasi kanë shfrytzuar të drejtën e vikendit jashtë. Në arrati është edhe autori i sulmit terrorist të Banjskës, Miljan Radojqiq, të cilit ju sekuestrua pasuria. Lidhur me konfiskimin e saj, Ministria e Drejtësisë po planifikon që pronat e tij t'ia kaloj Ministrisë së Brendshme. Për këtë po kërkohet përshpejtim procedurash. Dokumentet e listës pasurive të konfiskuara dhe të sekuestruara të kriminalit Miljan Radojqiq i kishte publikuar edhe vetë. Madje, vilën e ti, Ministra e Drejtësisë Albulena Haxhiu, e kishte vizituar bashkë me kolegun Gjelal Sveçla. E digasterit qeveritar që u dhejqë ky fundit, Ministria e Haxhiut po planifikon t'ja jap në shfrytëzim pronat e sekuestruara të banditit të Veriut. Tashmë, ju e dini që vendimi ka vendim për sekuestrim të asaj prone, ne po diskutojmë që të shohim mundësit se si ta japim në shfrytëzim për Ministrinë e Punëve të Brendshme dhe besoj që shumë shpejt do ta kemi edhe rregullimin ligjor për këtë. Lidhur me këtë veprim, procedura të përshpejtuara po kërkojnë deputet edhe nga partia e saj edhe nga opozita. Duhet këtë sinjalizim ose duhet këtë vendimet shpejta për procedurën e shpejt. Ja që deri me tani nuk kemi pa ndonjë vendim të qeveris, ma te për po e ban për vendime politike ad hoc dhe që mendon që të fitojnë vot, por jo që të ushtrojt të drejten e vendimet dhe ta tjetërson atë pronë. Por aspektin procedural për veprimet me këto prona e tregon edhe avokati Ardian Bajraktari. Të roli i Ministrisë së Drejtësisë është vetëm në administrimin e pasurisë përkatësisht zbatimin e vendimit të gjykatës dhe thash aktualisht pjesa dërmuese e pasurive përfshin villën dhe pronat e tjera janë në mosën e sekuestrimit, kurse një pjesë tjetër e vogël e pasurisë përfshin vetura dhe të ngjashme që i nënshtrohen konfiskimit automatik sipas dispozitave të kodit të procedurës penale, ato tashmë vetëm janë konfiskuar dhe në rreth kësaj ato mund të destinohen për përdorim të organeve varësisht prej vlerësimit që i bëhet nga organet përgjithse. Derisa Veriu i Kosovës mbetet zona me ndjeshme sigurisë në vend, vetë lider të vendit kanë paralajmëruar mundësinë e sulmeve të reja në atë pjesë, sikur se ishte ai i Banjskës në shtatorin e vitit të kaluar. Ndërsa policia Kosovës ka dhënë detaje lidhur me një thirrje me thikë që ka ndodhur mbrëm në Pej në orët e mbrëmjes. Në raportin 24 orësh, të policisë thuhet se viktima është gjetur i shtrirë në oborrin e shtëpisë, gjakosur në kokë dhe trup dhe pa vedije.
Raportohet se viktima mashkull kosovar është gjetur i shtrirë në oborrin e shtëpisë, gjakosur në kokë, trup dhe pavedije. Autoambulanca ka dalë në ngjarje dhe viktima është transportuar në spitalin e Pejës, më pas për shkak të gjendjes serioze është transportuar në ÇKUK. Të dyshuarit janë në arrati, por janë identifikuar nga policia dhe vazhdon kërkimi i tyre. Lidhur me rastin është njoftuar prokurori, thuhet në raport. Për të dy të dyshuarit, policia ka kërkuar ndihmën e qytetarëve për arrestimin e tyre, të cilët janë Adem dhe Besnik Bulliçi nga Peja. Njëri është 25 vjeçar, tjetri 31 vjeçar. Të pandehurit kërkohen për veprën penale vrasje rënd në tentativë, e cila ka ndodhur me datë 12 korrik 2024 rreth orës 19:20 në rrugën Jeton Dedushaj në Pejë. Të dyshuarit posedojnë mjete të rrezikshme me vete dhe paraqesin rrezik, thuhet në kërkesën dhe njoftimin e policisë së Kosovës. E një vendim e mori dje Ministria e Shëndetësisë për mes të cilit për një javë disa kategorive ju reduktohet orari punës shkaku i temperaturave të larta. Mes tyre punëtorët e ndërtimtarisë nuk mund të punojnë nga ora 11 deri në orën 17 dhe këtë vendim të paktën sot e përfillën në Prishtinë e Fush Kosovë. Zakonisht kjo kohë i gjen duke punuar në lartësi të mëdha. Por këtë herë me një vendim të Ministrisë së Shëndetësisë, punëtorët e ndërtimtarisë po kursejnë nga temperaturat e larta. Mjetet e punës i lanë aty vetëm për ta vazhduar orarin e punës pas orës 17. Periudhe cila po cilësohet se është më e përshtatshme për punën që bëjnë. Këtë të shtunë, ekipi të shtatë vizitoi disa lokacione për të parë nëse ky vendim po zbatohet nga kompanitë e ndërtimit. Televizioni ka vizituar disa vend punime në kryeqytet, një ditë pas u mor vendimin nga Ministria e Shëndetësisë. Nga tereni kemi kuptuar që vendimi po zbatohet. Prishtina nuk ishte lokacioni vetëm ku ky vendim u zbatua. Edhe në komunën e Fush Kosovës, nga ora 11 deri në 17, punëtorët e ndërtimit supan në përvend punishte. Edhe në komunën e Fush Kosovës, nga ora 11 deri në 17, punëtorët e ndërtimit supan në përvend punishte. Kjo kategori nuk ishte vetmja, angazhimi së cilës u kufizua nga vendimit që ka vlerëshmëri një javore. Nga data 13 korrik deri me 20 të këtij muaji nga puna totalisht liruen gratë 7 zëna, e në rast të pamundësisë së lirimit nga puna, ato detyruan të punojnë vetëm nga shtëpia. Ndërkaq, qytetarët e cilët kanë sëmundje kronike, do të punojnë më orar të shkurtuar vetëm 4 orë në ditë. Megjithatë, jo të gjithë e respektuan vendimin. Ministria e Shëndetësisë ka njoftuar se ka marrë masa ndaj së paku 28 shkelësve, ndërsa ju ka bërë thirrje qytetarëve që të lajmërojnë shkeljet. Vendimi po zbatohet. Ministria e Shëndetësisë njofton se janë marrë masa ndaj së paku 28 shkelësve të vendimit për kufizim të orarit të punës për shkak të temperaturave të larta. Këto masa janë ndërmarrë në bashkëpunim me Inspektoratin e Punës dhe organe tjera relevante me qëllim që të ruhet shëndeti i qytetarëve. Ju lutemi për çdo shkelje të hasni lajmëroni në numrat e Inspektoratit të Punës ose në faqen zyrtare të ministrisë. Qytetarë të nderuar, faleminderit për bashkëpunimin tuaj të vazhdueshëm, ka njoftuar Ministria e Shëndetësisë. E pikrisht, Ministria e Shëndetësisë po përballet me kritika të ashpra, jo për këtë vendim, po për gjendjen e përgjithshme në shëndetësi. Janë opozita që po adresojnë edhe akuza ndaj ministrit Arben Vitia, veçmas për ligjin për sigurimet shëndetësore, çmimin e barnave. Në mes të qershorit, hirën e fundit u zotua se ligji për sigurime shëndetësore do të procedohej në kuvend po brenda ati muaji. Kur po i afrohemi gjysmës së dytë të korrikut, ministri i Shëndetësisë Arben Vitia nuk është deklaruar më lidhur me këtë premtim. Mu për këtë, ai dhe qeveria ku bën pjesë po akuzohen për ngecje. Po mendoj që shëndetësia nuk është mirë, shëndetësia ka nevojë për përmirësime dhe ka nevojë për investime. Unë jam pronësuar edhe më herët lidhur me sigurimin shëndetësore dhe ligjin për shëndetësi. Pra kjo qeveri është marrë me ligje sektoriale, pra dhe me ligje të imta, nuk është marrë me ligje bazike, si është ligje për shëndësi, ligje për sigurimet shëndësore, të cilat ne ende nuk i kemi pa as në ledzimin e paret, më slasim ma për grupë parlamentare që do të intervenojnë dhe do të punojnë, të më slasim për ledzimin e dytë.
deputeti i AAK-s deklaron se shëndetësia s'ka qenë kur më keq se aktualisht. Realisht duhet të them se shëndetësia kur nuk ka qenë më keq sa që është tash, si në aspektin e funksionimit, si në aspektin e organizimit. Është vërtet që duke u bërë disa investime kështu më tepër paliative me qëllim që të treguan para opinionit që kemi bërë diçka. Ndërkësh deputeti i PDK-s Bekim Haxhiu po kritikon mungesën e barnave. Në vazhdimësi kemi pasur rritje të buxhetit për barna, ndërsa mungesat kanë vazhdu të jenë të njëjta dhe këtu kanë përfituar grupet e caktuara të interesit të ndërlidhur me Ministrinë e Shëndetësisë dhe kjo tani çështja është besoj për hetem dhe jo më që ta komentojmë ne sepse kemi komentuar e diskutuar disa herë këtë problem. E punën e ministrit Vitia ai e qua në dështim total. Dështim total, qoftë në aspektin menaxherial, qoftë në aspektin e miratimit ligjeve, jemi në fund të mandatit të kësaj qeverie, nuk ka strategji shëndetësisë, nuk ka ligj për shëndetësi, nuk ka ligj për sigurime shëndetësore, dështim e listën e smimeve të barnave të produkteve medicinale, dështim në menaxhim dhe në ulje të listave të pritjes për operacionë. Muajve të fundit, ministri Arben Vitia i shoqëruar edhe nga kryeministri Albin Kurti kanë promovuar rinovimin e disa klinikave në ÇKUK. Sfida po theksohet edhe drejtori i klinikës emergjente në qendrën klinike universitare të Kosovës në Sërsyla. Ai ka thënë se në 6 mujorin e parë të këtij viti kanë trajtuar mbi 470.000 pacient, prej tyre 13.000 si shkak i aksidenteve të shkaktuara në komunikacion. Sipas tij, punën po e vështirëson mbi ngarkimi i klinikës. Mbi 476.690 pacientë që kanë kërkuar trajtim që janë emergjente gjatë këti 6 mujore. Do të thotë edhe për kundër asaj që veç 3 javë bon që jemi në renovim qenës emergjente, prapë se prapë numri i pacientëve nuk ka dhe mund zbritje, mirë po është trendi, do të thotë është trendi i larë që ashtu i njëjtë që ka qenë do të thotë vitin e kaluar. Kalojmë tutje tek çështjet e arsimit. Nga Universiteti i Prishtinës ka njoftuar se kanë hapur një qendër edhe për studentët me aftësi të kufizuara dhe se kanë dhar bursa për ta. Një gjë e tillë po mirëpritet nga kjo kategori. Do të jetë pjesë e Universitetit të Prishtinës Hasan Prishtina. Kështu kjo vajzë erdhi për t'i dorëzuar dokumentet e saj në Fakultetin e Filologjisë për të studiuar gjuhë dhe letërsi angleze. E se ajo e shumë të tjerë që aplikuan në UP kanë bërë zgjedhjen e duhur, e bëri të ditur prorektorja Njomza Lullaku. Dëshoj t'ju informoj që kemi vend për 5.285 student të rinë. Universiteti i Prishtinës ka mbi 50 programe bachelor që i ofron dhe të gjitha këto kalojnë për procese shumë rigoroze të akreditimit. Pra, pyetja e parë është, a vlen kjo diplomë? A mundet më nostrifiku në vendet tjera, a mundet më punësu letësisht, a do të kemë problem. E para, që Universiteti i Prishtinës i ka të gjitha programet akreditume që i qëtë në ofertë, edhe je shumë komet me këtë diplom. Ajo të regojë për mundësi që ofron Universiteti i Prishtinës. E para është që ofron bursa të studimeve, që janë bursa meritore, je studenti mirë ose studente dhe ti merë bursë për atë angazhim dhe liro është financiarisht për disa angazhime, si me thonë që mundës tja ke dhonë familjes. Ki fillon me pas këtë panvarsin tënde, si një iri e sere. E dyta, ne kemi edhe programe të shumëta që unë praktika gjatë studimeve me pagesë dhe pa pagesë. Lullaku ka një sqarim edhe për prindrit e të rinjeve me aftësi të kufizuara. Dëshirojt njoftoj që Universiteti i Prishtinës ka qendrën për studentë me nevojat e veçanta, është e para në region, dhe aty do të ketë aparatura që ndihmon studentin për me navigu eksperiencën e tyre akademike, janë do të ketë më zyrtarë të së do të përkrojnë edhe në aspektin psikologjik dhe zhvillimin e karierës, gjithsesi kemi edhe bursa për studentë me nevojat e veçanta. Aplikimet në 14 fakultetet të ndryshme të universitetit janë të hapura deri me 16 korrekt 2024. Ndërkohë pak nësi ankesa kanë nga fshati Keçikoll i Prishtinës. Banorët aty nuk kanë rrugë shkollë, e po kanë të lashe edhe me energjinë elektrike. Dhe duke se kjo ka ndikuar që ky fshat çdo herë më shumë të braktisët e boshatisët. Kalojnë këtë rrugë çdo ditë.
Banorët e fshatit Keçekollme këtë vështirësi ballafaquan tash e sa vite. Pikërisht rruga e dëmtuar ka ndikuar që ky fshat i Prishtinës të braktiset. Aty kanë mbetur tani vetëm 7 shtëpi. Për shkak kësaj infrastrukture të mbrapametën që na ka met me shekuj këtu, edhe tanë kohë nga ka premtu komuna që sëtë nesra do t'ju bojmë zgjedhje. Madje, ky beson se nëse rruga do të regulloj, do të kishte interesim për i këthem në fshat. Nesër më bomu në uneshke rrugë, ne do të këthejmë gjithë këto. Dhe do t'ja mësujmë jetës së kur premë tanë, babalarë tanë, gjyshri tanë. Të njëjtin hal e ka edhe Shaban Abdyle. Kom detu një shtepi, kom bledë disa lëpë këto, po më ndoj diçka me bo, por mungese krejt kësojnë ashtë që kënë rrugë që kënë amyti krejt. Përveç me infrastrukturën, Telash e ka edhe me energjin elektrike. Me ka dy avdes kemi pas rrymë hecë. Në këtu rrethana, edhe shkolla e fshatit është mbyllur. Në kam shëllë edhe shkolla, edhe shkollë s'kem. Problemi shkollës është se nuk kesh mundësi kur kush mi qunë zonëca në shkollë, për shkak të rrugëve. Të shtatë ka tentuar të marrë një qëndrim nga komuna e Prishtinës, por të njëjtit nuk kanë dhënë përgjigje gjatë të premtës. Tani do të cilëm një lajmë që ka pushtuar sot media të ndërkombëtare dhe që ka të bëj me aktorin hollywoodian Alec Baldwin, i cili u shpalli pafajshëm nga një gjykatë në Santa Fe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës për një rast që ndodhi në vitin 2021, kuaj në një sheshe gjirim, aksidentalisht kishte vrarë një regjisorit. Ndjekim detajet e tjera në këtë kronikë. Njëhet si një nga aktorët më të mirë të Hollywoodit. Megjithatë, për Alec Baldwin, jeta pas 2021-s ishte përballje e vazhdueshme me drejtsinë. Kjo për shkak se në xhirimet e filmit Rust, ai drejtoi një revolver drejt regjisorës Halina Hutchins, e cila vdish në vend. Që nga ajo kohë, aktori Baldwin u përball me akuza për vrasje të paqëllimshme, por që gjitha u mbyll pasi një gjykatës i Shteteve të Bashkuara ka hedhur poshtë çështjen e vrasjes kundër aktorit të Hollywoodit, pasi zbuloi se shteti kishte fshehur prova. Gjyqi që filloi 3 ditë më parë përfundoi në mënyrë dramatike të premten, pasi gjykatësja Mary Merlo Sommer hodhi poshtë çështjen e bazuar në sjelljen e keqe të policisë dhe prokurorëve për mosmbajtjen e provave nga mbrojtja në vrasjen e kineastës Helena Hutchins. Kjo jep fund fajit kriminal të Baldwin, pas një sage gati 3 vjeçare që filloi kur një revolver që ai po drejtonte nga Hutchins gjatë provës shpërtheu, duke vrarë atë dhe duke plagosur regjisorin Joel Souza. I shpërtyrën në lot aktori fituesi çmimit Emmy për qafoj gruan e tij Hillary Baldwin. Baldwin dhe prodhuesit e tjerë ende përballen me padi civile nga prindrit dhe motra e Hutchins dhe anëtarë të tjerë të ekuipazhit. E me këtë lajm po mbyllim edhe këtë edicion informativ. Gjithë ju që u informuat, me ne faleminderit, mirëmbëjtje.